Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Shkironi mjes, ku ka tregu qënve. Po? Di probleme kisha. Pare në kisha me i fjallë me sekretarën e bashkisë. Amon i lutëm me i fjallë ditë në vejnë aty tabela. Na e poni rrugën e qau, të shqit në bojë tabela se o karamona me njën i tjetën. Të dytë në kisha me federat me futbolit, po ka që i nodhe konë Tironë në këtë arpure dhe jetë. Pse, që ka ndodhur? Po ka që tjerë, ore, po e konë shumë i nodhe, një që i qitë në kategorit dytë, s'lanë gjopa i pëtonë. Po tani pa e mysin e më albido e burë dhe, du me qitë palqin këto, po ta qizin e, ti qitë qizin e pot nafta, ne ti bëjmë punëtorit pa lekë, e me javin albitri. Që shi hatak shumë e janë, ku ishte Tirona atje dhe penalti për këtur pëzotit. Tani po ja futi firë, në në dhe punë, dhe qatë pohë qërë, ka që në dhe konë Tirona më dhe, për Tirona baba gjanët ke gjemë dhe. Pa shkimo, kom një respekt modh për ty, po përshëndes në dhe Gjorgjin e Norës, e kom mi, valaj. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zote bashkim. Urdhroni. Zote bashkim. Po. Disa herë unë në këtë koha për të zgjuar. Po. Kam poru që Shqipëria duhet të bëhet shtetë digjor dhe nuk ka rrugë tjetër. Dhe të triumfoj një demokraci, do t'ishtë demokraci digjore. Përse e ngrini këtë problem më njëzin e ditës sotme? Urdo? Përse e ngrini pikërish sot këtë qështje? Po kur të angre, sot i bashkim, ne ty e jo, sot jo, nesër jo, kur të angre, unë kam mërtur disa herë 10 vjetë që flasë me ty, sot i bashkim. Po, edhe? Ma të në zotë i bashkim që ose të nuk përqen diseta ime. Jo, jo, po pëse më zotëri, o zotëri, pëse e me për tërës? Unë po e pyës, përse ju këtë më njësë, gdhijen i pikërish me këtë shqetsim? Po, gdhijen se pëse zotë i bashkim? Më jebë në praj përgjigje, këtë po them. Po, do t'ja përgjigje. Po jo retorika, jo fjalime në tingi, u dra. Do t'ja përgjigje dhe jam i sigur dhe jam pjosishim dërgjeshme dhe i dishim. I vetë dishim në vetë vete që u të tja përgjegje, jo ty, po t'i kutje dhe tjetërë. Kur do, flishti pra. Ka thënë disa herë që Shqipëria, posu bërë se t'gjohë Shqipëria, neve kështu kemë rëdiku kemi 30 vjetë që qeshin bota, na qesh vetja. Që nga ty edhe unë që flasë këtu, do t'i bashkim. Tërse t'gjohëm sa drogë shqitet e sa drogë kape, jo e kape a i për e kape kjo, vjena atje për shkon këtu. Qartë, pra shqecimi juaj është që duhet të bëjmë sa më parë shtetin ligjarë. Unë vazhdoj me të tjerë tani dhe do t'i lutem që t'i lëmë retorika dhe të bëjmë një bisedë si në fillimin e një dite. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem flisni. Mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Represim dikë tjetër. Mirë mëngjes. Urdhroni ju lutëm. Mirë, urdhroni, flisni. Po mirë, ma kemi diskutuar se aja kemi ngritur në edhe këte qajë 17 për punën të qimit rrugëve. Po, dhe akome nuk është përgjë. Këtar i partijës, këtar bashkije, që në shu pa një gjusë dhe akome? Edhe këtar partijë, këtar bashkije, besë të jetë. Ja, këtar partijë është dikush tjetër, po. Po, këj vendos për zdo gjemë, nëse ma vesh. E gjoni, shikoshte nga palatit të këte matan, tutje, këte nga prosekutorve, është një vënd aty një ferë, janë dy dylymë ferë aty, që aty përdet familjes të ngysin gjatë primë ngysin. Vetëm të vini qikoni, të goni më këta një janë të këta kanë të ta nuk ujë. Jo të aty, e që s'ka lëndo të të do shkolli fizikulturës e garuzës, vetëm në qoska, e kam busë vetëm e qoska. Burin krimi më, natën aty drita s'ka, një s'ka, dritëshimi jo. Ka ardhë para këtëri të impalatë para në nëndorit, nga nëndorit, po? Se mu e pakja dy gropa aty e dhe ashtu e kalan. Për shturë për shkurimi me shkjetë mu. Që janë këto gjëra më rëpa. Pra bëhet fjarë për lagjen 18 në Durës shqecimi juaj. Vazhdoj me të tjerët. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, mirë mëngjes. Kemi ngellë pa punë, si jam asë pare si fundit. Po? Po, problemi, papunësisë është i problemi në shqetsuesë, dhe të fillësht ditën duke që një papunë, duhet jetë një gjithë të e për e rëndë, apo ja? Të një, si të temë, unë s'kam përsi për asë shpia, asë tokë, asë i të ardhër. Si është për një mundur, si mund të darë në kësë situatë?
ju keni kërkuar punë, besoj, dhe nuk keni gjetur. Diplomën e kemi, po, dhe jemi të në 87-ës, asi punë. Se mora vesh mi këtë të fundit, qëfar shqetësim ishte? Jemi diplomuar, sem që në 87-ën, punova dhe 10-ës, dhe tani jam pa punë. Me siguri keni kërkuar punë dhe nuk keni gjetur, apo ja? Unë kam kërkuar, po zgjidhje nuk ka. Fënë trishtimi i qytetarëve që fillojnë ditën në rrethanat e papunësisë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë Vasil. Urdhroni. Në njerë kur thonë këta me gjithmonë të fonia aty, nuk të më azari juaj e prandaj të trisin e flasë me zotin Vasil. Urdhroni? Ore, mua më lisë një, më delë një gjaj një pytë ashumë, për qështje që po zhvillohet. Desha të përqendrojmë në dy drejtime. Qështje së të pensionit njëherë pa tjetër që po mos viret një dorë të aman për sëmbari, po mos dhe i bej një thirje të pakten ati koqo kokë dhimës. Jo është do njëri formon parti. Letë mbështetet në pensionistët që t'i apin votat paktëm të kejtë 10-15 deputetët. Ta kërkojnë në parlament, por kjo është talje. Për mua bashkim është një gjë. 10% që talet me 90% që në shqiptarve. Ata që kanë e mbushin gjepat. Dhe e dyta. Të dytën kam këte. Shumë ndalin aty në atë ekranin tuaj, nderuar shumë. Nga këta të përdes që jelë larguar, mërë mikë, qësë jelë adhin qartë, është interesant kjo punë. Del njërë Josefina, del njërë Patozi, del tjetëri. Ore, unë konkurova denjësishtë, Lërzim Basha konkurojë denjësishtë, për i të vërtetës. Dhe si e tim, në atë që konkurojë nuk ishte i pakët, u be për amëtë, për ishte të mamë rajë një drejtus që jësë që konkurojë në ca që i venë për ashtu. Ta që ti mua nuk më dhe e votë, dhe kërkëm të të dhejë unë në stafin ti, për qërë të dhejma? Se po qërë beri e dirama, dhe ata që mori, mirë beri që mori, lada, vitrës të të dhe, nuk më votove. E si e ti qërë kërkëm? Do të regulloj të bashkojnë partijet, qërë partijet bashkojnë ti? Ti si të natë parti që je kërkëm të bashkojnë, orë ti se votove, dhe unë s'ka besim të ty se më sa votonë. Këtë patave të falenderit për... Për vazhdojmë me të tjerët. Mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Flisni pra. Urdhroni, flisni ju lutem. Unë e kisha një problem të vogël. Po? A ka mundësi të gjitha medjet në Shqipëri për zë natë? Vetëm erion velijajnë e shohin me lëpat, a ka që tërkryetar bashkjak në Shqipëri vetëm ata me lëpat rrugve të Tiranës, më rëzutri. Pra thoni që e ka të pruar me pareqitjet në ekran? E ka të pruar medjet, nuk ka më më bot medjet, vetëm erion velijajnë nuk mëllet emision të kusar medjet, pa dolaj me lëpata rrugisave këna e mëj, a ka që tërkryetar bashkjak në Shqipëri që punën përveqet i kur punë. Po, ka që kishit? Kështë kësa? Atere vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Flisni ju lutëm. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Zoti Bashkim, jemi nga administrata proptisht zona e Mokrës në Pogradec. Po? Na ka ndodhur një rëshqitje, na ka dëmtuar shtëpi, biznes, asë kush nuk po pytë. Nuk po na vjen njeri. Prej sa ditë është ndodheni në këtë situatë? Po ka rreth 5 ditë. Dhe nuk është... Kemi lajmuar dhe nuk na vjen njeri. Dhe nuk është faqur askush aty? Askush, po të keni mundësi, duham një gazetar. Po, e mira është që të vinë në tatë emergjensave dhe personat që duhet të bëjnë vlerësimin e dëmit dhe mbi të gjitha parandalimin e dëmeve të tjera të mundshme. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, urdhroni, lutem. Unë kam një dy probleme për që... Urdhroni, publiku për në të gjanë. E para është në lezenët dhe gazetat që ju i letoni që të ditë, mi ligjin, një ligjin për taksën e... E shtëpive. ...e provit, që dhe
ndërtimit private. Tu në shofë që nuk ka një sqarin të mamë, si sështë, dhe kërkohet një pagesa e qirasë të trullit për shumë vite, nga 2010, në një kohë kur ne nuk kemi asnjë kontratë me të, me shtetin, ose me qeverinë vendore, edhe nga kërkohet sot me bë pagesët. A ka mundësi që kjo të paktën të bëhet me këste? Të shtrosi problemet. Është fjala për oborët private, në oborët në përdorim? Oborët që kanë, kemi ndërtesa private, po, me lejë ndërtimi, po. Edhe të është ja jo është në, e ka fut në jurisdikcionin e vetë bashkisë. Tani bashkia, shteti kërkon qira për të nga 2010 e sëpt. Pra një pakën të bërë një letë fikse, në nuk i mund të me i pagu këtë. Pa, kjo është problemi. Pra një gjithë pakën të bërë pagesa, bërë edhe blerja e trollit, një kohë fisë dhe pagesët bërë me kërte. Me kërse, kjo është problemi parë, thë që kështë dhe një tjetër? E dyta, tu në Laprak, kanë që vjetë kanë fillu e të punimet e rrugve mes palateve, edhe janë lëmë për gjysëm. Nuk vërden nga, ka qënë që shorë të vitit kaluar, nuk vërden dhe kam betë ashtu, si që qënë. Po, dhe kjo është një informacion në shqeksus, po? Po, dhe gëdonë a ka më shumë. Sigurisht, dhe është një informacion konkret që vjen me zërin qytetarë. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Mirë mëngjes, zoti bashkë. Po, flisni, zotri. Mirë mëngjes, zoti bashkë. Mirë mëngjes dhe njerë, urdroni. Nga Gjirokastra për flasin. Po, dhe cili është problemi që do silni? Është larguar qytetari, ose ndoshta ka pasur keq kuptimin, duke përpjekur të dëgjoj vetën. Urdroni, mirë mëngjes. Ka për të zgjuar. Po, jemi drejt për drejt me publikun. Flisni, lutem. Po. Do të bashkim me për me fjalë të para, po si më para, ti foli për Rion Velin. Po. Ai mos e shohin ngjyrat politike, edhe shohi Enveri bën me bungjera, Saliu bën me pallate, ti thonë të ta gjilbore këtë tem. Edhe mos shohin edhe të Hashashin. Mos shohin edhe mediat tonë ndjehet me Hashashe vrasje për re. Po të gjejmë lajme, të gjejmë vetëm fjalë të mira. Pra më mirë të dëgjojmë lajme për gjelbërimin, thoni ju, se sa lajmet e tjera. Bravo, vetëm gjelbërim pak. Mos bëjmë më të pastër. Ju faleminderit. Po faleminderit edhe ju që sillni dhe ju mendimin dhe këndvështrimin tuaj. Urdhëroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Urdhëroni. Shqipëria ka shumë probleme akute. Po. Edhe të gjitha këto probleme për 27 vjet tranzicion. Ta s'ka vëllë nga në asë një dhëndë botë, të zgjazën ka shumë pensione, ka shumë politika. Kjo politikë, kështë sistem shumë i kvalbë. Pra politike, klasa politike, ne ka zgjatur të tranzicionin më shumë se sa mund të mendojë, për një. Më parë. Problem akut për mua është rregullimi i pagave, të pensionëve. Sepse kanë diferencë madhe. Edhe e dyta, a nepotizmin e myti këtë dhëmë, nepotizmi e myti këtë dhëmë. Po ja mërë frime, ja ka gjënë frime, nuk e lënë të tesë një hapë. Sepse, më dëgjëm me seriëzitet. Gjithë potet, kanë fut njerëzit e vetë, parafisën e vetë, të gjithë ministrat, edhe kretarët e partive, kretarët e partive, edhe ashtë do një kurët e mëllë, që nuk i e këtë në kohësh, përsa administrata, ashtë po në një. A lej ato të tjerë që si janë shqyqtarë, i janë prokurorë, avokatë, i janë të gjithë atë në rrivë, atë në rëthumërën, që nuk shahët. Absolutisht duhet një reformë shumë serioze për nepotizmin. Po? E shtë jashtë dëndër në ashtë i dhërëme. I përshlesë. Po, faleminderit që dhe ju sillni këtu ato që mendoni, vazhdojmë të shfrytëzojmë minutat e shumta që kemi në dispozicion sot në fillimin e një jave. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem.
Mirëmëngjes. Urdhroni ju lutem. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes zoti Bashkim. Urdhroni. Ju përshëndes për këtë emision edhe me të vërtetë jeni një gazetar tepër me urdhroni, çfarë do të themi? Jeni një dëgjues i mirë i hallëve të këtij populli, por problemet nuk po marrin zgjidhje zoti Bashkim. Po. Nuk po marrin zgjidhje çështja e pronës. Ktu fillon demokracia në zgjidhjen e problemit çështës pronës. Mesa kuptonin nga zëri ju interesoni dhe për pronën të shkolla baletit apo jo? Tani nuk po merr zgjidhje. Ti bën një thirrje kryeministrit, detyrimet shtetërore ti zgjidhi. Po të shërbej me truallin tek shkolla e baletit. E kam ngritur disa herë të problem. Mi po asgjë. Dosja është e kompletuar, në rregull jeni. Çfarë thon? VKM-ja ka vendosur 20% të pronës. Shkojmë një ditë tjetër ka vendosur 70% të pronës. De facto asnjë cent zoti Bashkim. E po të tallesh me këtë popull është gjuna. Sinqerisht është gjuna. Ta ndjen që është detyrim shtetëror. Sigurisht. Bëhet kompensimin financiar sipas ligjit të fuqi. Tash i problemi dy që duat të ngre. Na është bërë Erjon Velia kryetari familjes, del me bish lopate aty. Ore ti djal, unë e kuptoj. Je një çunak i ri, aq, por lerat e bishin në lopatë se na u mërzitë sinqerisht po. Edhe kokra mashtruesit mbetet. Jo, mos ta lej bishin në lopatë, se le të punoj. Pse? Ka kohë të punoj, do të mos të dalin në televizor, thonë. Ka zaptu ekranet, ka zaptu ekranet, po na bën sinqerisht. Të dalim më pak nëpër ekrane, tjetër gjë se. Hopa si janë verojën vak. Se nuk ka gjë më të mirë se sa të jetë me lopatë në dorë duke punuar. Shumë e bukur. Shumë e bukur, po jo dhe kaq reklama. Qartë. Bëj diçka tjetër, bëj diçka tjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe ju, vazhdojmë të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Përshëndetje, duhet të flasim zotin Bashkim. Po bash po flasim, urdhroni. Jam një qytetar nga Fieri, po? Komunës Qendër, në bashkia e tjerë. Kemi që në datën 12/10/2016 e deri në sot nuk gjenë do zgjidhje për problemin e një rrugë që na është bllokuar për vajin në parcelë, të cilën neve e kemi të mbjellë rrugështë. Tani nuk gjejmë dot rrugë zgjidhje, vemi në njësi, nuk na zgjidhin, vemi në bashki, nuk na zgjidhin. I dërgojmë letra kryeministrisë, deri në momentin para zgjedhjeve, na vinte përgjigje i interesoni pranë institucioneve. Jemi interesuar në njësi, në bashki, si përfundim, o interesuar dhe në prefekturë. Prefektura na jep të drejtën, po e zgjidhur në vepër nuk është. Tani lutemi dhe njerë juve si gazetarë dhe kryeministrit, se i kemi dërguar në basë zgjedhjeve, i kemi dërguar dhe 4 letra të tjera dhe nuk në vjen asë një përgjigje. Në asë neve nuk në takon kjo e drejtë, dhe në heqin toka dhe të japin kujtë të duen. Neve nuk kemi shpresa tjera, me atë toku shemi. Qartë. Pa në të lutemi, vini, dorë, po që e mundës në nëndimoni, nuk që e dhe në hegjën drejtën e tokës edhe nuk duhëm asë një gjerë. E qartë, duket që ju ka plasur shpirti nga një problem i cili, si që spjegon ju, lehtësisht mund të ishte i zgjithshëm duke zbatuar ligjin, por për fatë kej që institucionet janë të shurëtë dhe nuk veprojnë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni. Jo, jam një zonjë nga Kavaja. Po? Po, kom bo legalizimin e shpis. Po? 5 milion lek. Edhe ta pi shpijës kom morë ka 4 vjetë. 4 vjetë që keni bërë pagesat, keni mbyllur gjithë dokumentacionin dhe nuk regjistrojnë dot një hipotekë. Jo, ta pi në së kom morë në dorë, ka 4 vjetë. Po, qëfar ju thonë? Që thonë, hiqë farë, s'ka hënë takën sistem. Kur ka hënë takën sistem, pëse mori pagesën kërë? Qartë. Dhe eshi më mush bankën në shtetit. Qartë edhe mos përputhje e kohës kur bëhet pagesa me kohën kur vjen regjistrimi për një hipoteka. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni. Alo. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, si na gjirokrata e flasë. Po? Po ju dëgjojmë, flisni. Po? Duat të
flas për atë rionin e vërtet ashtu po ndërrojm stacionet, gjelim duke ndërruar stacionet ova. Ne jemi në Gjirokastër, të paktën shumë këto greke se stacionet shqiptare në Angeli e Rionveria i nam. Ai në bën punën e bën me parat e popullit, me taksat, nuk e bën me kursimet e tia. Pra e ka tepruar thonë ju me paraqitjen në ekran. Po tepruar është vërtet, jemi dakord. Besoj se nuk do ndronë stacion kur ta kemi një nga këto ditë të ftuar, ëh, se ne do ta kemi të ftuar në emision për problematikat të cilat ngrejnë qytetarët. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Urdhroni. Jam një zonjë nga Korça. Po. Dhe disa të ndinë janë dy probleme zë di bashkim. Uroj për emisionin. Po, faleminderit, urdhroni, flisni. Në rast të parë për ndihmën ekonomike. Po. Si mund të presë ndihmën ekonomike një familje që nuk ka asnjë të ardhur? Se ka një televizor, kjo është gjëja më absurde, gjëja më budallëqe që mund të bëhet në Tiranë. Se ka një televizor, ku edhe vilta ke spin, doli njeriu nga puna, çfarë do haj? Përdesa nuk ka punë, do haj televizorin, do haj një divan ose një televizor, çfarë mund të ose një bicikletë. Pra të rishikohen kriteret e perceptimit të ndihmës ekonomike është shqetësimi juaj, po. Unë kam të dy djemtë, të dy njerin fresh të marr, të fitoj njerit në njerit që ia prezi. Sepse sigurovi pronari e mori një pronar. Për një muaj e sigurovi dhe arve mbyllur aktivitetin dhe emri i mbeti në sistem. Edhe të si duhet të dënohet, të quhet si skelës dhe këto duhet parë. Dhe i dyta, desha të vega për shtesën e regjistë për në shtesës që të konë të ngrejë. Po dhe kjo është buta në leko zoti bashkë. Po kjo të bësha pisës akoma gjepat e popullit. Si mund të arë, kështu të ngrije popullit, mirëqenja e popullit, duke unë ngritur gjitha si dhe qmime, si të gjitha dhe kjo e ndërtesës e paguan shteti. Si, nuk e tim që të do t'i bëjt si pas palateve, po si të qohë këta dalja nga gjepi dhe. Se angjera më shikoj a i të mbjellit në lullet, ose të bëjt gjitha këto aman të shikoj dhe këto në mirëqenje në popullit, që sa po vine po bësha pise të gjepa. Unë s'ka, më shto që s'ka profesionistë, e kam djalin 32 vjetë, akoma është pa punë, ka një patentë, nuk e afron asë njëri në punë. Qa do bëjë? Qa do bëjë, më do t'i bashkim? Ku të vejë, nuk e aplosoj do të, pa 22 vjetë që kam vdekur buri. Pa shpi jam e një dhomë jam. Që të tregoj historinë time, është një drame pa shkrojtur. Që ndaj, që qikoj të një jam lutur ka qërë në kosë, që kam prejnë kretarit, një gjinë një punë, djali, në zyre punës, është i vetë njëri që mund të vetë për ditë në zyre punës. Edhe që asë ndime ekonomike më sitojë, asë punë, asë u jo, shtëpi jo, për do masoj drejtit hajtë, ku do vej, ku do hajtë që njëri? Qartë, shqesimet që kanë lindur të qytetarët pas ndërhyrjeve të fundit në kriteret e ndimës ekonomike. Për këto do të kede një interpelans me kryeministrin në datën 13 në parlament. Urdhroni, më njëmëgjes. Shëndetje. Urdhroni, lutem. Unë do ngri një problem kështu, lidhur me këta të famshmit të mashtruesit e apartamenteve. Kemi disa ditë, para një 2-3 ditësh, dëgjojmë, luam ato njoftimet për në amik Pelivanin, për një ndërtues tjetër në Durrës. Po? Po çfarë ka populli me këto probleme tani? Paguajnë lekët e tyre, djersën e tyre që po kanë një jetë që punojnë në kurbet, dhe ta si pas i kletë pa gjerë njën tjetër, mashtrojnë andej, mashtrojnë këtej. Dhe kur vjen puna, mund dalim me fare pa lagur. Një lezuam edhe gazetat, ka pranuar fajnë, zote i me 1/3 e dënimit, lidhë me ata banorët 10 familjet. Në Tiranë, po. Në Tiranë. Tani, ta marrësh hold. Popullit interesojnë parat e ti, nuk interesojnë ato 10 muaj, 1 vit apo 3 vjet burg sa mund të bëj. Qartë. Ai ndërtu si famshëm. Popullit duhet jeti mbrojtur nga mashtrimet në përmjet të noterve, zyrave noteriale. Oh, po të gjuam edhe noteria dhe palme ate ishte. Po pra, dhe kjo është një problem tjetër i rëndësishëm, nga e cila pas taj pëson qytetari, po. Mendoj një ndërhyrje shtetit që ti sankcionoj këta. Qartë. Si që veprohet në përbotë. Do ndërtojsh ti, duhet kesh kaq kolateral, kaq lek gjendje që do ndërtojsh të përballosh investimin e apartamentit. Qartë.
ose të betë hipotekim para prak me fjalë që në kontratën e atë kontratën e porosisë. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu shqetësimin tuaj qytetar. Jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Dhe presim dikë tjetër. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Alo, mirëmëngjes, bashkim. Po, urdhroni. Ore, po, si shumë na kanë zhvinjën këto qeverisjet mërbur. Për çfarë keni fjallën konkretisht? Kemi fjallën për varfërinë ekstreme. Pra ka mjaft familjar që fillojnë në kushtet e varfërisë ekstreme. Rreth 90% të pensionistëve nuk mulojnë shpenzimet e ditës. Jo më ato të muajit. Pra fillon hesapi që në mëngjes... Kujtohet mirë për të... Prisni. Ato premtimet e Diramës në 2013. Jo po do ullë varfrime, jo do ngaj pensionet, jo po do reguloj pranat e... Kur vje fundi nuk boni asgjë. Për kundër asgjë ka rritë shumë atë diferencën e lekut mes të pasurve dhe të varfër. Ashtë për të habit kur i shikon që t'i ngëri është 25% një deputet, një qeveritari e po të drejtor të mëj që ka qeverisja, dhe më thonë t'i ngëri 25% ati që merë 2 milion lek, i thonë t'i shtosh 500.000 lek në mujë. Sa për 4 pensionista që majnë rrugë atë pagesën për çdo muaj. Qartë. Një padrejtësi të mërshme, që t'u ngrejshë edhe taksat qytetarëve, jo taksën e ujit, jo çmimin e biletës të buzit, jo taksën e pronës, do të thotë që ky shtet është shumë arrogant, shumë i papremtueshëm për qytetarët, shumicën e qytetarëve. Pa, unë falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimet tuaja në emisionin tonë të hapur për të gjithë qytetarët. Tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet e tjera.